Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Historia që do të dëgjoni është një tmerr i vërtet. Janë lotët e nënës që nuk ndalojnë kurrë për fëmijët. Por, mosmirnjohja që kjo nën mori është drama më e madhe që e ka mbytur në jetë. Nuk e di nga t'ja nis. Ndoshta nga fillimi, nga koha kur unë isha e re. Kur besoja se dashuria dhe familja ishin gjëja më e shtrenjtë në këtë botë. Unë jam një nënë. Një nënë që dikur kishte gjithçka, kishte dashuri, kishte shpresë, kishte 2 djemë të mrekullueshëm. Sot kam vetëm kujtimet edhe muret e ftohta të një azili. E mbaj mend si sot ditën kur e linda djalin e parë. Ishte dita më e bukur e jetës time. Zoti më bekoi me një krijesë të vogël që më ndryshoi të gjithë botën. Pas disa vitesh, më erdhi edhe djali i dytë. 2 ëngjëjt e mi. Jeta nuk ishte e lehtë, por për ta unë luftova me gjithçka. Punova ditët e natë. Zgjohesha para agimit. Gatuaja, pastroja, shkoja në punë dhe kthehesha me duar të çara, por me zemrën plot dashuri. Asnjëherë nuk u ankova. As kur s'kisha bukë për vete, as kur më binin lotët ndër jastik, mjafton që ato të ishin mirë edhe të lumtur. I rita me sakrifica, pa babajin e tyre që u nda herët nga kjo botë. Unë u bëra edhe nën, edhe baba për to. E la çdo ëndër time më njanë, që ëndrat e tyre të bëheshin realitet. Por ja që jeta ndonjëherë është e padrejtë. Ti jep dashuri, por të kthehet në shkënjim. Ti jep gjithçka, por të mbetet asgjë. Kur u ritën u bën burra, fëmijët, u martuan dhe krijuan familjet e tyre. Ishte dita që prisja me lot gëzimin, por ato lot u kthye në lot hidhërimi. Në fillim gjithçka dukej mirë, shkoja shpesh tek ata për t'i ndihmuar, kujdesesha për nipërit, gatuaja, qeshja me ata. Por me kalimin e kohës fillova të ndjej një ftohtësi që nuk e kuptoja. Nuset nuk më donin, më shikonin si të huaj në shtëpinë që dikur ishte imja. Njëra më tha hapur, tani është koha jonë, nuk ka nevojë të rish gjithmonë këtu. E unë heshta sepse nuk dëshiroja t'i prishja lumturinë djemve të mi. Një ditë djali i madh më tha: "Mama, do firmosim disa letra për t'i rregulluar dokumentet e shtëpisë." Unë si çdo nënë që i beson fëmijës i firmosa. Nuk e dija se ajo firmë do të më zhdukte nga shtëpia ime, nga çdo gjë që e ndërtova me duar edhe me mund. Pas disa javësh më erdhën letra. Shtëpia nuk ishte më imja. Ishte e djalit, ai më kishte mashtruar. Ajo pasuri për të cilën unë punova gjatë gjithë jetën tani më nuk më përkiste mua. Ai më pa në sy dhe më tha: "Mami, më mirë shko pak në azil. Aty do kesh kujdes, ushqim e njerëz." Atë ditë dielli për mua nuk ndriti më. Sikur jeta mu ndal, zemra më koput, sytë më mbetën në tokë.
As nuk bërtita, as nuk qava, vetëm ula në dysheme dhe heshta. Që atëherë çdo mëngjes e kaloj këtu, në këtë dhomë të vogël. Një dritare e vogël, një shtrat i ftohtë, një radio që luan këngë të vjetra. Këngë që më kujton kohën kur qeshja me djemtë e mi të vegjël. Kur më përqafonin dhe më thoshin të dua, mami. Tani askush s'thot më të dua. As telefon, as vizit, as një letër. Vetëm heshtje. Dhe unë pres, çdo ditë pres, ndoshta ndonjë ditë do të vinë. Do hape dera, do dëgjoj zërin e tyre, do më thonë, nën më fal, erdhëm të të marrim në shtëpi. Por ditët kalojnë, dimrat vinë e ikin. Mjekët më pyesin pse qaj. Unë u them se nuk jam e smur në trup, por jam e smur në shpirt. Ndonjëherë natën marr fotografitë e tyre të vogla, i puth, i shikoj gjatë, pastaj i mbaj në zemër dhe them me zë të ulët. Edhe pse më haruat, unë ju dua. Edhe pse më tradhtuat, unë ju bekova çdo ditë. Edhe pse më nxorët jashtë, unë sërish dua që Zoti t'ju jap lumturinë. Sepse kështu janë nënat, nuk din të urejnë. Nuk din të akmeret nëna, vetëm falin. Dhe dashurinë e japin deri në frymën e fundit. Ndoshta ndonjë ditë kur të mos jem më, do ta kuptoni dhimbjen time. Do kujtoheni për duart e mia që u përqafonin, për fjalët e mia që u ngrohën në netët më të ftohta. Do ndjeni bosh, por unë s'do t'jem më për t'ju falur përsëri. Tani çdo mbrëmje i lutem Zotit. Të lutem mos i ndëshko. O Zot, vetëm kujtohu se kishin një nën që i deshi më shumë se jetën e vet. Dhe nëse ndonjëherë dëgjoni këtë rrëfim, mos harroni se pas çdo nëne në azil fshihet një histori dhimbje, një histori dashurie që askush nuk e vlerësoi. Unë s'kërkoj më asgjë. Vetëm një herë të dëgjoj zërin e tyre që më thotë të dua, mami, të dua më shumë se gjithçka në këtë botë. Kjo është historia e kësaj nëne, dhimbja e kësaj nëne, trishtimi i kësaj nëne. Unë për fund do kisha dashur të them që nëna është dhuratë në këtë botë dhe nëse ne nuk e respektojmë, si duam që Zoti ne t'na respekton në botën tjetër.